Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirmadhit, o zotërim bi zotërinte, o përgjigjësi i lutjeve, o lartësues i gradëve, o ruajtës i të mirave, o falës i gabimeve, o dhënës i gjërave që të lypen, o pranues i pendimeve, o dëgjues i zërave, o i ditur i të fshehtave, o sprapsës i fatkeqësive. Ty nuk të mungon asgjë, e nuk ke nevoj për asgjë, o ti që nuk ka zot tjetër përveç teje. Ndihmë, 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 na shpëton neve prej zjarit, o Zot. El-Gauth, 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 khalisna minan nari, ya Rabb.